kemi zgjedhur pikërisht që të studiojmë këtë temë, është sepse shohim shumë gjerësisht në media dhe në rrethin ton shoqëror, por edhe në punët tona dhe në bizetimet me njëri tjetrin që dhuna në shkolla dhe në gjimnaz është shumë e përhapur. Dhe nevoja ishte për të matur se sa e perceptojnë nivelin e kësaj dhune, pikërisht këta nxënës ose adoleshent. Si që thash, qëllimi është pikërisht jo vetëm të identifikojmë nivelin e perceptimit që kanë nxënësit dhe adoleshentët në shkolla dhe në gjimnazë, kryesisht në qytetin e përmetit, por edhe të kuptojmë se sa e përhapur është kjo dhunë dhe të arrim në fund të këtij studimi me disa rekomandime që do të na ndihmojnë për të arritur një promovim të mirë shëndjes akademike dhe psikologjike të nxënësve gjatë procesit akademik. Besoj se në fund të studimit, pikërisht kjo do jetë e nevojshme jo vetëm për nxënësit, por do jetë edhe për mësuesit, për fushën sociale që punon në çdo shkollë, në çdo gjimnaz, dhe do jetë për të gjithë ne për të kuptuar se si mund të parandalojmë, si mund të hartojmë politika dhe si mund t'i ndihmojmë këta individ që përjetojnë dhunë, ose individët që janë të dhunuar, ose që dhunojnë. Metodologia e këti studimi është kampioni, janë 187 nxënës, të cilët janë marrë nga 4 shkolla, disa janë shkolla nëndjeqare dhe disa gjimnazit të përgjithshme. Tërkohë që klasat janë nga klasa e 6 dhe në klasën e 12. Mënyra e përzgjedhjes së kampionit është me probabilitet me pas konvenience, për shkak se kishim më shumë akses në këto qytete. Instrumenti që ne kemi përdojë është një pyetësori hartuar nga ne me 8 pohime me alternativa. Dhe, si ju thash, është një studim sasior dhe të dhënat janë analizuar në përmjet SPSS-it. Si që tha edhe kolegja, normalisht, tani përsa i përket analizës së të dhënave, normalisht janë analizuar me paketën statistikore të shkencave sociale. Edhe kryesisht përsa i përket pjesës së frekuencës, kemi parë, do me thënë, aty që si që mund të shijet edhe nga grafiku, mund të shijet lehtësisht që pyetjes së parë janë përgjigjur, do thënë kemi pasur një kampionim prej 187 nxënësa, ku kësaj pyetje janë përgjigjur 182 nxënësa, ku 58 ose në përqindje e shprehur, kjo 31% e tyre janë shprehur se kanë vërejtur ngacmime apo dhunë ndaj shokut apo shoqes në shkollë, dhe 124 ose 66.3 e tyre janë shprehur se nuk kanë vërejtur. Pra, predominon pjesa e mos vërejtjes apo mos eksperiencës së dhunës tek nxënësit në lidhje me pyetjen e parë. Po të shikojmë ANOV-ën, pra kemi zgjedhur ANOV-ën për të parë diferencat midis dy variablave kryesore, dhe përsa i përket pjesës së ANOV-ës, ne shohim nga të gjitha analizat dhe nga tabela që na del, do shohim aty që na predominon vlera e rëndësisë na del 0.0. Do me thënë që është me vogël se 0.5, që do të thotë që nga pikpamja statistikore ka një diferencë të rëndësishme nga pikpamja statistikore. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Përsa i përket grafikut, ne shohim për të parë mesataren midis dy variablave kryesore, dhe shohim aty do me thënë që përsa i përket mesatareve, predominon pra shkolla Zyriana Gjako, që është në fakt një shkolle mesme e bashkuar, e cila si pas grafikut na jep që ata kanë një pra priren ose janë më të predispozuar për të përjetuar, për të parë ose vërejtur ose përjetuar eksperiencën e dhunës, dhe në fakt shkolla nëndvjeçare në përmet, shkolla Nënda Bulka, si pas analizës, në del që ka perceptimin më, pra nivelli perceptimin nga nxënësit është nivellet ulta në lidhje me përjetimin e dhunës apo vërejtjen e saj. Në fakt, unë dua të bëj një parantes këtu, sepse sigurisht të janë të dhëna dhe ne nuk mund t'i generalizojmë apo nuk mund t'i përgjithsojmë, por të pak të nga eksperienca personale, dhe më falë, nga eksperienca profesionale, dua të them që këto të dhëna nuk janë dhe shumë të sakta, sepse do të shohim aty që niveli
Pra, do më thënë, ajo që prit presim ne, është që në fakt shkolla në Ndabulka të kishte një nivel më të lartë të perceptimit, pra nxënësit që i përkasin kësaj shkolla të kishin një nivel më të lartë të perceptimit të dhunës, ndërkohë që Nadel Zyriana Gjako, që të thotë, ose nxënësit nuk e kanë kuptuar pyetjen siç duhet, ose pra diçka nuk ka shkuar aty, do më thënë, për këtë jam shumë i sigurt. Kalojmë tek. Ok, përsa i përket tani analizës statistikore në lidhje me pyetjen e dytë të pyetësorit që ne kemi hartuar, do të shohim që siç mund të shihet edhe nga tabela, atëre pyetjes së dytë janë përgjigjur në total, një, pra janë përgjigjur 120. Më falni, cila ishte pyetja që ta kita lidhim me? Atëre pyetja e dytë, domethënë, ishte për sa i përket pyetja e dytë e pyetësorit është nëse po, sepse janë të lidhura. Pra pyetja e parë është e lidhur me pyetjen e dytë. Pra pyetja e parë ishte a keni vërejtur apo përjetuar dhunë? Dhe nëse po, referoni. Pra dhe pyetja e dytë është e lidhur me të parën. Në qoftë se ka qenë ose po, sa prej tyre kanë përjetuar? Dhe shohim që sipas grafikut, sipas tabelës, 129 nxënësa e kanë vërejtur, ku 25 ose 13.4% e tyre janë shprehur se kanë vërejtur nga cmime, 12 ose 6.4% e tyre kanë vërejtur dhunë fizike, 21 ose 11.2% e tyre kanë vërejtur dhunë psikologjike. Pra, këta, le të themi, 129 nxënësa kanë vërejtur dhunë. Pra kanë vërejtur dhunë psikologjike dhe fizike. Ose po, 70%. Përsa i përket tani tabelës ANOVA, për të parë dhe njerë diferencën midis pyetjes së dytë dhe shkollave, që ne kemi realizuar studimi, shohim që vlera rëndësis në del 0.3, do më thënë 3.71, që do të thotë se nga është më madhe se 0.05, që shkala e besueshmërisë apo Alfa e Krumbaut, që do të thotë që nga pikpamja statistikore nuk ka diferenca, do të thotë që nuk ka një diferencë të rëndësishme nga pikpamja statistikore në lidhje me pyetjen e dytë dhe shkollave. Dhe përsa i përket grafikut, ne shohim që mesatarja e shkollës në Ndabulka është 2.6, që të thotë se nxënësit e kësaj shkolle kanë vërejtur më shumë, pra dalim të kajve që tha, më shumë raste të dhunës në shkollë, dhe mesatarja me ullët është e shkollës Zyriana Gjako. Tani, përsa i përket pyetja e tretë është, a ka pasur raste kur jeni dhunuar nga një shok apo shoqe, ose mësues në klasa apo shkollë. Pra, në qofë se pyetja e parë për të bërë një lidhje, ishte a keni vërejtur, tani pyetja a keni përjetuar. Si që mund të shihet nga tabela, pyetjes së tretë janë përgjigjur 100 nxënësa, ku 28 ose 15% e tyre janë shprehur se janë dhunuar, dhe 159 ose 85% e tyre kanë raportuar se nuk janë dhunuar në shkollë. Përsa i përket sërish tabelës ANOVA, pra tabela tregon se për diferencën midis pyetjes a keni vërejtur dhunë dhe shkollave, shohim që vlera e rëndësisë është 0.89, që do të thotë është më e vogël se 0.05, që do të thotë se nuk ka diferencë të rëndësishme nga pikpamja statistikore midis pyetjes përjetimit të dhunës dhe shkollave. Duke referuar grafikut, si që mund të vëmre nga grafiku, shohim që mesatare e shkollës Zyriana Gjako është 1.975, kurse ajo e shkollës në Ndabulka është 1.8. Okej, okay, edhe njerë, për te i këtyre përgjigjeve, sigurisht që e theksoj që nxënësi ndoshta mund ta kenë kuptuar gabim pyetjen, sepse unë prap i besoj dhe i mëshoj faktit dhe këte mbështes që sigurisht ajo prap prishmëri tona është që shkolla edhe një në Ndabulka të ketë, le të themi, nivelin më të lartë të përjetimit të dhunës në krasi me nxënësit e shkollës Zyriana Gjako. Përsa i përket pyetjes tjetër, nëse po, atëre, nëse po dhuna ka qenë, pra që ata e kanë përjetuar dhe ata janë shprehur, siç mund të shihet nga tabela, që pyetjes së katërt janë përgjigjur 28 nxënësa, pra vetëm 28. Pra 28 që thotë 28 kanë përjetuar dhunë, ku 20 ose 10.7 kanë thënë se kanë qenë pra midis nxënës dhe 8 janë shprehur se ka qenë mësues nxënës.
Atëre, përsa i përket pyetjes tjetër, nëse po vazhdon sërish duna ka qënë, atëre, si që më të shien nga tabela pyetjes së 5 janë përgjigjur 28 nxënësa, ku 8 janë shprehur se ka qënë fizike, 16 psikologjike dhe 4 seksuale, e cila si pas të gjitha punëve të kryera dhe ulumtimeve, bashkëpunimeve, më thënë me midis stafit dhe aktorve përgjegjës, nuk rezulton, pra rezulton që tjetë e pa vërtet, pra pavarësisht përgjigjes së fëmijëve. Në lidhje me pyetjen tjetër, pra përsa i përket analizës statistikore në lidhje me pyetjen tjetër, pra nëse po dhuna ka ndodhur gjatë orës, dhe ne kemi vendosur disa orë, disa lëndë më saktë, fizikultur, matematik, informatik, fizike, me radhë dhe me radhë, siç mund të shihet nga tabela, pyetjes së 6 janë përgjigjur 28 nxënësa, ku 9 prej tyre kanë shprehur se gjatë orës ka qenë gjatë orës së matematikës. Kjo për nxënësit e klasës së 9 të shkollës Nonda Bulka, ndaj mësuesit të matematikës pikërisht, dhe 9 të tjerë ose 4.8% e tyre janë shprehur se kanë ndodhur jashtë ambientit të shkollës. 5 të tjerë kanë shprehur se kanë ndodhur gjatë orës së fizikulturës. Dhe kjo për nxënësit e shkollës Luma Pavari. Pra ajo që unë doja të theksoja këtu është se le të themi 9 prej tyre kanë thënë që kanë ndodhur gjatë orës së matematikës. Dhe patjetër që këtu janë marrë masat e duhura dhe është bërë një punë që ne do ta themi tek pjesa e rekomandimeve. Për sa i përket pyetjes së radhës, a ka pasur raste kur keni ngacmuar apo dhunuar një shok ose shoqe? Pra tani është pjesa e projektimit ose zhvendosjes së dhunës, pjesa e bullizmit. Siç mund të shihet nga tabela, pyetjes së 7 janë përgjigjur 187 nxënësa, ku nga këta 18 raportuan se kanë ngacmuar ose dhunuar shokët, kurse 169 të tjerë nuk kanë dhunuar shokët e tyre. Po të referohemi sërish tabelës ANOVA, atëre shohim që diferenca midis kësaj pyetje dhe shkollave, shohim që nga vlera rëndësishme kemi 0.1, që do të thotë sigurisht është më e madhe se 0.05, që është vlera besueshmërisë e Alpës së Korumbau, dhe do të thotë që nuk ka diferenca të rëndësishme nga pikpamja statistikore midis pyetjes dhe shkollave. Dhe po të referohemi grafikut për mesataren, për nivelin e mesatare së perceptimit të dhunës, mesatare së variablave, ne dëshojmë që pikërisht shkolla Zyriana Xhako është me një mesatare 1.975 sërish, kurse Nonda Bulka është 1.8. Pra, sigurisht, sëri i mëshojmë faktin që duhen bërë gabime sigurisht nga ana e nxënësve, sepse ajo që pritet është që nxënësit e shkollës Nonda Bulka të kenë, le të themi, nivelin më të lartë ose gjasat më të larta ose probabilitetin më të lartë për të bullizuar të tjerët në krahasim me nxënësit e shkollës së bashkuar Zyriana Xhako. Dhe pyetja së fundit, nëse po dhuna ka qenë, pra dhuna që ata kanë ushtruar. Siç mund të shihet nga tabela e pyetjes së fundit, që është pyetja e 8, kësaj pyetje janë përgjigjur vetëm 17 nxënësa, nga këta 11 ose 5.9% e tyre kanë shprehur se kanë ushtruar nga cmime, 4 psikologjike dhe 2 fizike. Atëherë, unë po bëj një përmbledhje të gjithë të gjetjeve që edhe Lorenci përmendi në interpretimin e të dhënave. Atëherë, siç u thash më parë, përmendëm që kanë qenë vetëm 187 nxënës në 4 shkolla, që kanë qenë gjimnaze dhe shkolla nënvjeçare. Atëherë, po bëj një përmbledhje të pyetjeve, meqense kemi pak pyetje, nuk do t'ju lodh shumë. Atëherë, pyetjes së parë janë përgjigjur 182 nxënës dhe 31% kanë shprehur se kanë vërejtur nga cmime ose dhunda e shokut shoqes, ndërkohë që 124 ose 66.3% janë shprehur se nuk kanë vërejtur as nga cmime as dhunë. Pyetjes së dytë janë përgjigjur 129 nxënës, ndërkohë që 13.4% janë shprehur se kanë vërejtur nga cmime dhe 6.4% e tyre kanë vërejtur dhunë fizike, ose 11.2% kanë vërejtur dhunë psikologjike. Pyetjes së tretë janë përgjigjur 100 nxënës, 15% janë shprehur se janë dhunuar dhe 85% kanë raportuar se nuk janë dhunuar në shkollë. Pyetjes së katërt janë përgjigjur 28 nxënës ose 10.7% dhe kanë thënë se dhuna ka qenë kryesisht midis bashkëmshatarëve nxënës. Dhe 8 janë shprehur se ka qenë dhe midis mësuesve dhe nxënësve. Pyetjes së 5 janë përgjigjur 28 nxënës, ku 8 kanë shprehur se ka qenë dhuna fizike, 16
kanë thënë që ka qenë dhunë psikologjike dhe kanë raportuar dhe 4 individ për dhunë seksuale. Ndërkohë që pyetjes së 6 janë shprehur janë përgjigjur 28 nxënës, ku 9 prej tyre kanë shprehur se gjatë orës së matematikës kryesisht është raportuar dhuna dhe 4.8% janë shprehur se ka ndodhur jashtë mjedisit të shkollës. Ndërkohë që 5 të tjerë kanë shprehur se ka ndodhur gjatë orëve të tjera si ora e fizikulturës. Domethënë shohim që niveli i dhunës më të lartë që është raportuar është kryesisht në orën e matematikës, por shohim që ka edhe në orën e fizikulturës. Pyetje së 7 janë përgjigjur 187 nxënës, domethënë të gjithë nxënësit ndaj kësaj pyetje janë përgjigjur, me sa duket është kuptuar shumë sakt, dhe 18 raportuar kanë raportuar se kanë ngacmuar ose e dhënuar, shokët dhe 169 kanë shprehur se nuk kanë dhënuar. Shohim që është më lehtë për të identifikuar individët që dhunojnë dhe që bullizojnë, kanë më të lehtë për ta pranuar nëse kanë dhënuar dikë, sesa për të vërejtur dhunën ndaj individëve të tjerë ose në përgjithësi të fenomenit të dhunës. Si është perceptuar. Ndërkohë që pyetjes së fundit janë përgjigjur 17 nxënës dhe 5.9% e tyre kanë shprehur se kanë ushtruar ngacmime psikologjike dhe dhunë fizike. Në të vazhdojmë me rekomandimet. Atëherë për sa i përket pjesës së rekomandimeve, normalisht që pas konkludimit në bazën e të shifrave mund të theksojmë se në shkollat e ZVAP përmet kërcyr, pa, zyrës vendore arsimore përmet kërcyr, ka një prezencë të vogël të dhunës, apo nga cmimeve të vërejtura, të përjetuara, apo dhe të ushtruara nxënën nxënës kryesisht, e cila sigurisht duhet të menaxhohet, reduktohet, të punohet dhe më shumë përmes disa hapave. Pra ne, to janë disa nga planet strategjike, sepse zakonisht punohet me planet strategjike, të cilat normalisht akordohen nga Ministria Arsimit edhe në bashkëpunim me DPAP-n, sigurisht to implementohen në kontekstet shkollore, ku ne punojmë. Disa nga hapat që ne mund të, që ne kemi propozuar dhe realisht pastaj kemi ndërtuar dhe plane individuale, për shembull, hapi parë normalisht është hartimi një plani vjetor të menaxhimit të dhunës, me qëllim identifikim, raportim, menaxhimin e dhunës dhe kryesisht ngacmimeve në shkollë, forcimin e bashkëpunimit midis stafit të mësuesve dhe strukturave përgjegjëse, punonjësve të shërbimit psikosocial apo oficerit të sigurisë apo specialistit të policisë së zonës në rastet e gjimnazeve, pra. Psikoedukime, kryesisht me prindrit do thoshja unë, po dhe mësuesit për luftën kundër dhunës dhe ngacmimeve dhe mbështetje psikologjike kryesisht e nxënësve, por edhe e mësuesve. Doja të shtoja edhe një diçka shumë të vogël për sa i përket rastit në fjalë që na dolën që 9 nxënësa, le të themi, ishin shprehur se kishin përjetuar dhunë, kryesisht të tipit dhunë fizike ndaj mësuesit të matematikës dhe nga mësuesi matematikës ndjes, po, keni të drejtë. Ndjes. Yes, ju kërkoj ndjes, nga mësuesi matematikës, edhe ne sigurisht që kemi bërë një punë, le të themi, të mirë, sepse me drejtuese në shkollës kemi konstatuar këtë gjë dhe kemi komunikuar dhe me njerë janë masat e dura, është thirur mësuesi, është njojtur me studimin, me të dhënat, dhe sigurisht janë marrë, është referuar në Komision Etike dhe Komision Discipline, ku janë marrë masat e dura, pra, dhe është punuar me nxënësit të cilët kishin përjetuar këtë dhunën fizike nga ky mësues, është punuar nga punonjësit e shërbimit psikosocial dhe me mësuesin ai ka masë disiplinore, patjetër që ka masë disiplinore. Unë jam i mëshoj faktit që absolutisht që dhuna nuk duhet toleruar. Jo vetëm në mjediset shkollore, pa në asnjë vend. Edhe unë si psikolog ndoshta mund të jem pak i ashpër, por unë jam pro ndëshkimit të dhunës. Jo vetëm dëshkimit institucional, por edhe ligjor, do me thënë, pa tjetër. As një dhunë nuk duhet të tolerohet, qoftë kjo e mësusit e ushtruar ndaj nxënësve, apo nxënësve të ushtruar ndaj mësusit. Kështu që, ju falenderoj shumë për vëmendjen.